Zyrtar të misionit të Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit thanë se po vazhdojnë analizimin e dëshmive të mbledhura gjatë bastisive në mjediset e Ministrisë të Transporteve dhe Telekomunikacionit si dhe pronët e punënjësve të saj dhe deri në përfundim të hetimeve nuk mund të flitet nëse do të ketë apo ju arrestime. Ata thanë se jetimet kanë të bëjnë me tenderët për ndërtimin e rrugve gjatë viteve 2007-2009 dhe bët fjalë për miliona euro, ndërsa kanë lënë të hapër mundësin që kontrolet të njashme të shtrinë edhe në ministri të tjera. Zyrtarë thanë se kjo është dëshmijek për kushtimit të EULEXIT për të luftuar krimin e organizuar dhe korupcionin. Qeveria e Kosovës e cilja omblodhë sot për her të par pas kontroleve të së mërkurës nuk debatoj këtë qështje, ndërsa zëvës i saj me Mli Krasnici tha se qëndrimi qeverisë është shprejur tashmën nga Ministri Transporteve dhe Telekomunikacionit Fatmi Limaj, i cili ka shprejur ga dishmërin të bashpunoj me organet e drejtsis për qfar dohetimesh që mund të krynë rrëth punës të ti dhe Ministri që a i drejton. A i pa deklaruar se kontrolin në Ministrinë e ti dhe pronat e familjes e ti nuk do të ndryshoj ritmin e punës si Ministrë në qeverinë e Kosovës. Operacionet e EULEX-it janë bështetur nga zyrtaret evropian për fshire dhe raportuesën për Kosovë në Parlamentin Evropian Ulrike Lunacek, e cila po qëndrëm për një vizit disa ditëshe në Kosovë. Ajo tha sëtë së shumë e rëndësi që EULEX-i ka filluar luftimin e dukurive negative, duke mos kursuja rast nivelin më të lartë të pushtetit. Opozita ndërka që kanë bështetur veprimet e uleksin, ndërsa ka kërkuar organizimin e zgjedeve të parakoshme për të gjetu rrugdali nga gjendje kërjuar në vend. Zëdhën si qeveris, Memli me Krasnici, thot se kërkesat e tila janë tashma vazhdimësi e qëndrimeve të opozitas. Opozita, edhe përpatsus nëshën të opozitas, në këtë të gjivitë të punit, kanë kërkuar vendër pa vend kam pas kërpjesë ati, nuk mund me i marrë gjithës e seriëzisht si të kërpjesë, apër atë që është ju keni marrë përgjigjën e ministrit i cilë është duke vazhduar punën e ti. Autoritetet në Kosovë kanë deklaruar se lufta kundur korupcionit është për pashësi e punës e tyre. Lufta kundur korupcionit dhe krimit organizuar janë pjesë e kriterive të përcaktuara për përfshirin e Kosovës në proceset integruese evropiane, kras hapave tjerë për sigurimin e qëndrushmëris politike në vend. Për zërin Amerikës, Leonat Shehu, Prishtin.